Do të flasim për gjitha zhvillimet politike në Maqedoninë e Veriut. 8 maji do të nxjerrë sërish shtetasit e Maqedonisë së Veriut drejt kutive të votimit, por të herë edhe për zgjedhjet parlamentare, por edhe për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Shqiptarët do të jenë faktor përcaktues, por pyetja është se apo rreshtohen në anën e gabuar. Dhe këtë diskutim do ta zhvillojmë në dy linje të drejtë për drejta. Fillimisht më lejoni që të prezantoj Albert Musliun, analist. Përshëndetje i nderuar, mirë se vjen Kosova Today sot. Përshëndetje edhe ju. Dhe gjithashtu Tim Shkupin, aktivist. Përshëndetje i nderuar. Mirë, provojmë ndërsa ta lidhim gati edhe zotrin nga pra Tim Shkupin siç edhe paralajmërova. Zotri Musliu, ka një pyetje që po e shtrojmë pothuajse gjithë këto ditë. Si do të rreshtohen shqiptarët dhe a është ajo ana e gabuar? Shqiptarët duhet të rreshtohen me kushte, se anën objektivisht nuk kemi mundësi ta zgjedhim, mund ta mundsojmë, mund ta lehtësojmë, po objektivisht e vërtetuam se nuk mund ta zgjedhim anën tjetër. Kishte një rast vitin 2016, ku shqiptarët, kur e pan se nuk mund ta zgjedhim anën tjetër, edhe u rreshtuan në mënyrë të përkohshme te një subjekt i palës tjetër, me qëllim që t'i mundsojnë atij ta zdrojë një rezhim i cili edhe nga Unioni Evropian ishte i definuar si e definoj shtetin tonë si shtet me institucionet kapura. Ashtu që mendoj se për shqiptarët është me rëndësi që mos hynë vetëm për t'hy, po t'hynë me kushtet cilët do t'a përmisojnë edhe jetën e qytetarëve të Maqedonisë, po edhe pozitën, t'a avancojnë pozitën e shqiptarëve në Maqedoninë në mënyrë edhe politike, po edhe ekonomike. Por në këtë moment që jemi, cilët do të ishte alternativa më mirë dhe çfarë kushtet do dojë të parashtronin shqiptarët për një vendosit votës apo për një bashkim apo një anim në një subjekt? Tash, subjekti cili humbi ka pala Maqedonisë, lëse dhe më e u tregua këto 7 vitet e fundit se është e gatshme të bëjë edhe kompromise për qëllime mamadhore, dhe më thonë të integrimeve euroatlantike, ne u bëmë antare e NATO-s, tregoj ka dishmëri të ndryshoj edhe emrin e shtetit me qëllim që ne të antarsojmë në organizatën matë madhe ushtarake në botë. Ndërsa nga opozita këto 2 vitet e fundit, shofim vetëm blokim të atit procesit. Tash jemi rasti vetëm i cili do të hynë në Union Evropian edhe është në pozitën autostopit. Ne nuk kemi ndonjë blokim në moment nga Unioni Evropian, po jemi blokuar vetë nga se nuk jemi të gatshëm të i bëjmë ndryshimet kushtetuese, cilët nuk janë aq të rënda krahasuar me ndryshimin e emrit. Dhe me thënë duhet futen 5 komunitete më të vogla në preambullën e shtetit, ku ka spaku 7 komunitete tash, Maqedonas, Shqiptare dhe komunitete tjera, me qëllim që të filloj hapje kaptinave. Tash hapje kaptinave nuk është gjë naive, ne që 34 vjetë kemi vërtetu se si elita politike, si shtet, nuk kemi kapacitet veti që e para këto procese, pra dhe nga duhet hapje kapituive edhe angazhimi ma i madhë dhe partnerve tonë Europian. Po. E këtë bënë vëmëro dhe pëmëneja. Edhe në fushatën parazjedhore ato nuk e ndryshen atë narrativ, është narrativi i njejtë, ne nuk bëjmë ndryshime kështetuse, shqiptarët kanë marrë shumë pushtet, dhe më thonë e këthe një retorik nacionaliste e cilja shkaktoj edhe përgjigje nga pale shqiptare. Po. Një proces që ne menduam se kemi të i kaluar spaku këto 7 vitet e fundit. Zotri Musliu, më lejoni të marr një opinion edhe nga zotri Tim Shkupi lidhur me gjithë çastje nacionaliste të VMRO-s. Timi si zohen në veshën e ti komtare, por më ndërëson të di përshtypja ti për VMRO-n nëse është parti pro-ruse apo pro-sërbe si pas pikpamjes suaj. Nëse pyetja është për mu, përshëndas juve të gjellati, gjithashtu shikues të juve dhe mosafirën e juaj, në lidhje me zgjedhjet që do të mbahen me 8 maj zgjedhjet parlamentare, pas rundit parë që ishte gara për president, ku jemi të partia cila morë më shumë vota dhe shkaktoj një tërmet madhë në skenën politike të Maqedonisë, është kandidatja e VMRO-së, Gordana Siljanovska, e cila njihet për qëndrimet e saj pak nacionaliste. Pak, a ishte pak, Timi, a ishte pak nacionaliste dhe kur bënte telashe sa i përket dy gjusis atje? Po në flasë në cilësin dhe pozitën e imamit shqiptarve dhe nuk kam nevoj me amajt onën as partis për shtetë,
lesët e mës, as partijës në opozitë vëmëros. Si që e shenit përjaqtoj mini herë partijë shqiptare, se partijë shqiptare janë vetëm besht baloni të partijë Macedone. A është kështu dhe vlenë? A është kështu dhe vlenë, si pas teje? Po tani presmi në ndryshime, pse normal që i akuzdojnë edhe përfasusit e vlenit, se dhe ati janë ngrumbullu disa forca, jam i pari që këmë thonë se kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, nuk ka lidhje me zedjet në Macedoni. Më shumë kanë lidhje gazetarët dhe analistët, klientelista nga Kosova në Macedoni që përzihen në punë të shqiptarëve të Macedonijës dhe në zxedhe të Macedonijës, dhe një grupi tyre kanë morë shumë lekë, shumë pare, për me improvizu vëmëron si parti anti-shqiptarë. Kush i ka dhënë këto lekë, Timi? Kush se është akuzërën? Kush i ka dhënë këto lekë? Këto lekë i ka dhënë partit që janë për shtetë normal gjatë kampanjave, jepën lekë për reklama, sponsorime, dhe ata kanë dëmtuar, thua, vëmëron? Ka qenë qëllimi ty dhe që ka dëmtojnë? Jo, jo, tani lejoni vetëm son Albertin e njof njif nga herët që nga levizja e por, edhe e disi që farën të them, nuk është vëmëroja parti anti-shqiptare në rënd por, du me thonë këtë, nuk është parti anti-shqiptare. Por nëse delë kundër gjusis, dy gjusis, a nuk është kjo një tendencë për ta shfaqë vetën si anti-shqiptare? Enderuar moderatorem lejot ta rumbullaksoj gjithë këtë. Se jam një njohës shumë i mirë, kër flasmi për dy gjuhësi. Gjuha Shqipe nuk është gjuhë kushtetuese, është gjuhë e përqindjes dhe gjuhë e shijes me zelë. Do me folë Shqipë, apo nuk do me folë Shqipë. Në pushtë, lejotani ta themë, në pushtet, koalicione me partitë Macedonose, qoftë VMRO, qoftë LSDM, ka qenë partia e u dheqër kushtimisht nga Ali Ahmeti, BDI-a, që nga vitit 2002 me preashtim të 2006 dhe 2008. Dhe ata nuk kanë qenë gjendje të realizojnë një të drejt elementare kushtetuese që gjuha Shqipe të jetë gjuhë sovrone në Macedoni. Ali Ahmetin sot e kinë Tiron të Erion Velia, kur e shpallin si qytetarë në deri, nuk e di pse e shpallin në Tiron, Ali Ahmetit do të mja ndërtu një bost madhë, sukur të Aleksandrit në Macedoni, se Ali Ahmetit ka betonu këtë shtetë vetëm si shtetë slabë dhe jo shtetë shqiptarë. Kjo është e vërteta e hidhër që ndëgjojnë... Ok, nale pak të kalujmë të këzotri Mustiu për këto që the. E ka betonuar, ka një akus të rëndë, tim shkupi se thotë se duhet t'ja bëj një bost të madhë në vend Aleksandrit, zotri Ali Ahmetit për betonimin që i ka bërë. Qasjes atje, me ndoni kështu njej, zëtëri Musliu, keni kundërshtime lidur me këto? Ne si komunitete kemi pas mundësin 2001 në zgjedhim një kakje tjetër, edhe është gjithë kjo kakje, jo vetëm me dëshirën në vullnet në shqiptarve, po dhe me insistimin e partnerve të ndërkomtar, po ne gjithdo herë kemi qenë, si tem, në dëtyr edhe të njarjeve në Kosovë. Kjo, deri vitin 2000, ka qenë shumë e qarë. Veshën vitin 97, unë e majment kur kemi qenë politik me timin, se neve në ndodhën do tragedin, gostivare, vëtetove, kështu me rrath, po vetëm përshka këtë mirëvijimit të punëve në Kosovë, subjekti politik i atërshëm, i cili nuk eksiston ma si subjekt politik po pëdëja, ishte i detyrim ngellen qeveri me qëllim që të mos destabilizohet rajoni, po të fokusohemi gjithë në qështjene e Kosovës. Tash, shqiptarët maqoni shdojre kanë opcionin të zjedhin një opcion tjetër. Ne shofim se si janë të u organizu sërbet, për shemull, në Kosovë, që numerikisht edhe politikisht janë minor në krasim me shqiptarët e Kosovës, e komparuar kjo me numrin e shqiptarëve në Maqoni edhe Macedonasve. Dhe më thonë, Maqonia ekziston si shtetë vetëm për shkak të vullnetit të mirë edhe gatshmërisë shqiptarëve për të ndërtu një shtetë përbashkët. E kjo e ndërtimi shtetit përbashkët i ka fazat e veta. 2006, që për 2002 dhe 2006 kishte një dinamik të implementimit pak më shpejt të marrëveshjes Tokrit. 2006 u bë një presedan ku subjekti politik i cili humbi të shqiptarët ju bashkëngjit qeverisë edhe filloi të ulë pazarin. Po, në fakt, kjo po, e vërtet, kjo e përbën në base atë thyerjen e traditës atje që gjithmonë partia madhe e Maqedonisë dhe ajo shqiptare kanë bërë koalicion. Vetëm të elaboroj. Kjo
imponoj një periudh e cila duhesh të konsolidone ato strukturat, në vëzën, nëse gjdo cikër zgjedorë, si që ndodhë edhe tash, ne kemi hamendje, si kush do t'i bashkanditet fitusit në palën tjetër, normalisht se pazari bjen. Nëse bjen pazari politik, atër normalisht se mbrojtja edhe avansimi intereseve shqiptar edhe ullet. Unë tash, unë nuk thash se VMRO DPMN është anti-shqiptare, po narrativi i VMRO DPMN definitivisht është anti-shqiptare. Ato ka që 2 vjetë zhvillojnë një kampanjë... Po timi tha që DPMN-ja në këtë rast ka punuar këtë kauzë. Ka 2 vjetë zhvillojnë një kampanjë, mundet me qëllim që të zërojnë në SDM-ën, po se shqiptarët e kanë marë shtetin, e kanë uzurpu shtetin, edhe tash kampanja e tyre fillon me shtetit do t'ju kthehet juve. E dyta, kërkojnë 61 deputet me narrativin se nuk duan të kushtzojnë nga shqiptarët. E treta, ato instrumentet, dokumentet cilat janë me rëndësi për shqiptarët, marveshje Okrit, marveshje Prespës, marveshja përfqinësi të mirë, cilat e mundësojnë avancimin në integrimeve europiane, ato i kontestojnë. Veçanërisht kandidatja. Kandidatja para 2 ditë doli edhe me një ide shumë inovative për një tribunal për ushtarët e UÇK-s. Vetëm floskulle. Mos u bë pre e manipulimeve. Albert, unë të njofë ty shumë mirë. Gordana Siljanovska, lojmi ka qenë në Alsat TV, Alsat TV për çështjen e tribunalit. Për çështjen e të mos manipulo se nuk është mirë me manipulu opinionin publik shqiptar në Klan TV, se lajmi ka qenë në Alsat, ka qenë lajmi rëm, dhe tërhek ai lajmi nga televizioni Alsat. Aja nuk ka fol për të melu tribunal të Hagës, pa i ka fol për rastet e Hagës, për Torçullovskin, për Bashkovskin, dhe për amnestin se nuk ka krimet vjetra. Mos i nxjerrni gjërat jashtë kontekstit. Më lejo pa që unë dëgjova. Kuptoj. Vetëm ta kryfja. Albertun e dëgjova, më lejo tani ta jap informoj, unë po t'jap live. Nëse ti e ki qëllim, unë e di që ti e krahë. Nuk e kom qëllim se iqë nuk e kom atë të parasur. Ti e qenë edhe në levizjen e parë, në PPD, ke qenë puthador i Abdurrahman Halitit dhe ke qenë njeri një të të basë në PPD. Tim Shkupit, lutem, e di që i ki këtë shpërthime shumë shpesht, apo kujdes me gjuën të lutem. Ja, ja, s'ka gajnë. E kom shok, s'ka gajnë. Po, qëfar gjuën jam të fole, motor jam të të kalzu drejt, që isham punë, qëfar gjuën? Shumë gjuën e butë, është gjuën ime. Gjuha e putë, po të ka të dhej se lojmi ka qenë i rëmë në televizionin Alsat, dhe Alsat e ka tërheqat lajmë në lidhe me Gordana Siljanovska. Nuk e kisha për përmbajtën, ti me më duke që përdorin një fjallu adekuate dhe për atë e kisha. Jo, nuk përdora fjallu adekuate, une përdora një fjallu se Albert Musliu nuk është diçka zbulim i zbuluar. Albert Musliu është një thithës i fondacioneve që i jep qeveria dhe është krah i heshtur i LSDM-s. Bilem, Albert Musliu ka qenë... Alberti, duhet të reagoj, duhet të jepet apsira në këtë ras, dhe duke të pëqesh me këto akuzat që pëjtë bëti. Albert Musliu ka qenë, unë po du të ambroj Albert Musliu. Albert Musliu ka qenë prej e bombave të zajeve. Zotri Musliu, e mbron vetën, besojtim. Qërbimeve, qërbimeve sekretet Macedonijës. Okej, koa për Zotri Musliu. Okej. Për nuk më latë në thonë kur gjohë mua i motën. Nuk më latë kur gjohë me thonë muaj muaj. Do të keni rastin të rapë, zëmëritem. Okej. Nëse më lejoni vetëm të më bëllaksoj për zëvet e 8 muaj. Okej, mirë. Ne, më lejotani, vetëm rrumë bëllaksim. Unë jam taku në cilësin e kryetorit diasporos shqiptore, me nën kryetorin e vëmëros Nikolovskin para 2 vite. Dhe i këmë thonë kështu, mund t'i morë ishti 61 deputet, për nëse këthehesh në taktikën e Gruevskit dhe të mjallkove t'i ki luft Macedoni. Unë i këmë thonë në zyri, ja këmë thonë Nikolovskit. Vëmëroja e Mickovskit dhe Nikolovskit është një vëmëro krecisht tjetër prej Gruevskit. Ali Ahmeti ka desh përmet Bujar Osmonit, Haji Bujar Osmonit, sa është Haji u konë Qobe, ka gjujtë qëjtonin me guri, u konë Budapest dhe i kanë afru amnesti Gruevskit me prunë Macedoni kundër Mickovskit. Dhe Mickovski ka raportit shumë të acaru me Mali Ahmetin për pozitën e ti në vëmëro. Tani,
kur e ndëgjoj një politikan Maqedonas nga VMR-ja që thotë se nuk ka drejtësi në Maqedoni, nuk ka prokurori në Maqedoni, ka Krim, i kemi mbi 17 vrasje prej vitit 2017 në Maqedoni, nuk ka funksionu shteti dhe prokuroria është e kapur edhe me rastet e mija, mu më kanë sënmu, rasti jam është në prokurori dhe nuk shkon gjikat. Tim, edhim që... Ta rumbullaksoj, lejo të shkonë. Mlejo të rumbullaksoj se sosa, s'ti minuta si bona. Dhe rasti jam është në prokurorin, nuk shkon gjikat, dhe prokuroria është e kapur nga njerëzit e ngushtë Ali Ahmetit. Duk bat fjatë për marveshje torit, marveshje të prekspës, marveshje ku me diçka, edhe one me qenë Macedonia, kundër një marveshjes, suko që janë shqiptarët e Kosovës për një marveshje me dhëmë favore Sërbijës. Sërbija du t'i paguj domet e luftës. Edhe Macedonët kanë të drejt me kërku pakicën Macedone në Bulgari. U shumë e tjeshtë, pse Shqipëria nuk e kushëzën Macedonien? Edhe Shqipëria është pjesë, NATO s'punët për i kushëzu, për nuk e kushëzën Macedonien? Pse Greqia ta kushëzën Macedonien? Pse Bulgaria ta kushëzën Macedonien? Macedonia është shtetë sovran i njohër, tërkëmtarishtë. Okej, tim, uraj që të kam njaftu që kjo ko, na duhet të balansohen kohën, sepse dhe ne jemi drejtë fundit. Macedonia është shtetë i njohër nga Vatikonin dhe duhet kaloj të zotri Mustiu për të marrë dhe verzionin e tij sepse jemi drejt fundit. Kërkoj ndjes, po ka që kemi kohën. Zotri Mustiu? Ta simplifikoj gjithë situatën. Te pala Macedona se fitoj vëmëro dhe pëmëleja, nuk është e kontestushme ajo. Për disa orientime tyre pro-ruse, pro-sërbe, veç të informoj se e vetë një diaspor cilën e vizitoj Mickovski para zgjedhjeve të 24 prillit, ishte ajo e Macedonës në Sërbi. Më thënë, ajo është pa kontestushme. Asë shkëti vizitone Macedonasit në Bugari, asë në Pres, asë në Shqipëri, asë në Kosovë, ato që deklarohen si Gorand, e kështu më ratë. Dhe më thënë, po ajo është politika e tyre. Ta është mu më intereson relacioni i ti me subjektet politike shqiptare pa preferenca. Pa preferenca. Shqiptarët e kanë vullnetin e tyre politik e duhet të shprehin, edhe të shprehin ditë në votimeve. Ne këto ditë shofim që tem kryesore u bëk, a do shkoj opozita në qeveri, as do shkoj opozita në qeveri. Duke mund është ndërhy në selbin e asaj. Opozita mund shkoj në qeveri, po për të shku duhet fitoj zgjedhjet edhe të parashtroj kushte. Dhe me thonë, nuk shkojt në qeveri, vetëm për shku në qeveri. Kjo vlenë normalisht edhe për BDI-n, nëse ajo fiton, nuk duhet shkoj në qeveri pa parashtru kushte. Ne kemi kushtin e parë që ka të bëjnë me integrimet e Europiana, ato e ndryshimet kushtetuse, edhe ato nuk jënë përfitim vetëm për Shqiptarët, ato e në përfitim për gjithë qytetarët e Maqedonisë, se Shqiptarët janë ma të interesum, edhe ma të gatshëm, dhe më thonë të bëjnë kompromise, edhe të bashkangjitet Unionën e Europian, është shumë mëse e qartë. Po ka edhe interese Shqiptare. Interese Shqiptare janë balanset në pushtet bërje. Ne kemi njësë në këtë sistem demokratik pre vitit 90, ku s'ka pas balans, edhe kemi arrit me një kulminacion të pushtet ndarjes, ta them. A është a ideal, a kemi zjet një... O, Berb, po që përndohi pre vitit 1990, ne të është ta kryu një ideja time, se ideja ime, ose imja, ti mund mos pajtojsh, po lem të thotë, në Macedoni, numri i mandateve deputetve nuk kalon numri 28-29. Do më thonë, numri i banorve shqiptar kam beti një. Manipulimi është i madhe, ti e pjesë e manipulimit, për arsye se për shqiptarë s'kanë ndryshu asë gjë, kanë ndryshu disa gjëra shumë vogla. Kur foli unë, kur flasën, duhet të ndigjojsh, që nuk pas ke ndigju, qka kom thonë, a ka mu që unë tarë, a ka mu që ti të bëjsh durim, një minut tarë, më buaksoj unë, po pas të thuj, ama unë du të thonë unë që ka mendoj. Ama timi unë du të thonë unë që ka mendoj. Macedonia prishët dhe federalizot Macedonia. Timi, me gjithë respektin për ty të lutem, jemi drejtë fundit edhe ashtu, Marioni të dëgjoj dhe zotri Musliu, sepse edhe ashtu duhet të përfundojmë të blok shumë shpejt, më bëjmë me dije nga regjia. Po ti e dëgjoj Musliu, po i përnë. Po, është mendimi ti, Timi, të dëgjuam edhe ty. Po nuk e më dëgju të mendimin të. Po, në base të duhet bëjmë edhe një emision tjetër. A bën të kryjnë mendimin? Oke, zotri Mustiu, të lutem. Do me thonë, u sugjeroj subjekteve politike shqiptare, dalin zgjedhje, dalin pa barë,
dalin të fitojnë votat. Edhe ato votat i materializojnë negociata. Okay. Jo t'jenë negociata kot. Jo t'bojnë kompeticion kush dhe futet i pari, po t'i vëndojnë para kushtet. Okay. Më thonë, gjedhë në digjova një ide tre, ajo është që edhe vetingu të bëhet para kushtet, se ne që 30 vjetë këtu në Maqedoni, Maqedona si të vjetin Maqedoni, ne në digjojmë se Shqiptarët jënë fajtorë. Dhe më thonë, ka do absurde. E them, dhe më thonë, duhet të vëndojmë para kushtet, okay. Që të avansohet pozita e politike. Se ne kemi migru, është fakt, po nuk kom digju ide që qytetarët, shtetasit e Maqedonisë... Oke, okay, e kuptuam, Nuk është edhe i problem. Qytari mund të votoj prej në kompjuter, edhe prej në Sydney, mund të votoj edhe prej në okay. Maqedonisë. Faleminderit shumë, zotri Mustivo. Faleminderit shumë, uroj që të ketë mjaftuar për ta rrëmbullaksuar mendimin tuaj. Tim, lutem, t'jesh i shkurtër, me që po na akuzon gjithkohës që nuk e dhe mendimin tëm, po ta fjalën një përfund, po ke parasysh kohën. Shumë falënderit, zoti, ju dhosh punizime, mbi këto punizime dhe klonin e vof televizion, mbi televizionet tjera. Okej, okay, faleminderit. Unë e pres me 8 maj shqiptarët në Maqedoni të jenë për ndryshime, kur jemi të ato marveshjet, janë vetëm fraza politike për të mashtru njerëzit dhe nuk ka fitues të shqiptarët. As fronti nuk fiton, as vleni nuk fiton, në realitet ato janë në një loj humbëse dhe të diport janë humbës, pra ndaj është mirë Mickovski, nëse ka morë ka shumë vota, a i ka dy rrugë, ose rrugën me prish Maqedonin, që është e pa mundshme se Maqedonia është pjesë e NATO-s, por me ndreqë mundët me ndreqë. Normal, për me ndreqë Maqedonin mundët me ndreqë me Shqiptarë, okay. Unë nuk jam kundër sistemit unitar në parim nëse funksionon demokracia dhe drejtësia. Mirë, po nëse nuk kam shqiptarët. Lejo ta përfundoj. Okej, të lutem shumë shpejti, me jemi drejt fundit. Jo, vetëm pak, ta përfundoj e kriva, di lafe më lem ti tha. Dhe nëse nuk funksionon demokracia dhe drejtësia, Maqedonia shkon drejt federalizimit. Okej, okay, Shkupi, popi shqiptarëve ka me federalizu Maqedoninë. Me këto parti, apo pa këto parti, Maqedonia federalizohet. Faleminderit Shkupi, si çdo herë unik në paraqitjet e tij. Faleminderit shumë që ishe sot Kosova Today, të presim bashkë edhe në një moment tjetër. Më lejo që të falenderoj shumë dhe zotrin Musliu që ishte bashkë sot në këtë transmetim drejt për drejt. Punë të mbarë të dyve. Faleminderit shumë për kohën. Atëherë shkojmë me një blok të shkurtër publicitar, Kroni, dhe më pas rikthehemi me diçka tjetër. Do të flasim për një proces gjyqësor i cili zhvillohet që nga viti 2018 e ku protagonist është Dorentina Çeku, e cila ka një proces me axhallarët e saj. Po si po zhvillohet ky proces dhe në cilën pikë ka mbetur, e kuptojmë për gjithçka pas marketingut.